Ndeshja e futbollit me skuadrave kombëtare të femrave e Shqipërisë dhe Francës pritet luhet nën masa të larta sigurie, ndërsa zona pranë stadiumit duket se do të jetë tërësisht e blinduar nga forcat e policisë. Duke kryer kontrole në rrugët që çojnë në drejtim të stadiumit Qemal Stafa, qoftë njerëzve, por qoftë edhe të automjeteve. Masa të tilla pritet të merren për të shmangur sulme të mundshme ndaj skuadrës franceze, e cila vazhdon të jetë rrezikuar pak kohë pas sulmeve të rënda të 13 nëntorit të këtij viti në Paris. Në të cilat mbetën të vdekur së paku 129 persona dhe u plagosën mbi 200 të tjerë. Për këtë shkak, policia e Tiranës ka parashikuar masa të rrepta sigurie për shoqërimin e kombëtarës franceze të femrave në rrugët e Tiranës, apo edhe gjatë qëndrimit të tyre në ambientet e hotelit. Efektiv të armatosur, pritet të shoqërojnë vazhdimisht kombëtaren franceze të femrave, ndërsa patrullimet nga efektiv me uniformë dhe me armë do të jenë pranishme gjatë gjithë kohës. Ndërkaq, në stadium pritet këtë masa të ashpra sigurie, ku parashikohet këtë kontrole rigoroze ndaj tifozëve që do të dëshirojnë të ndjekin të premte në orën 21, ndeshjen mes Shqipërisë dhe Francës. Po kështu, kontrollet e shtuara të policisë, ndërto, edhe me qen anti-eksploziv, pritet të kryen për rreth stadiumit, apo në gjithë sektorët e tij, përfshi edhe hyrjen e tifozëve. Policia ka publikuar disa prej rrugëve që do të bllokohen para dhe pas ndeshjes. Nga ora 18 deri në orën 24 të datës 27/11/2015 do të bllokohen gjitha segmentet rrugore që çojnë tek stadiumi kombëtar Qemal Stafa. Gjithashtu nuk do të lejohet parkimi automjeteve, si dhe do të mbyllen ambientet tregtare përreth tij.